Janë grupe hetimore transnacionale që kryejnë krim të organizuar transnacional janë shumë të larta. Janë shumë të larta. Dhe rreziku është shumë i lartë. Ka rezultuar... Dhe pjesa më e madhe e hetimeve që ju përmendët janë krimi organizuar transnacional që ndodh në Shqipëri ose jashtë Shqipërisë dhe pastojat janë në Shqipëri. Në fakt mbëri përshtypje vetëm prokurori i përgjithshëm i Belgjikës ka ardhur një 3 herë brenda 3 muajve këtu me çka kanë parë, kanë pasur edhe unë studio. Tregon që ka një problem që po në 4 muajt e fundit vetëm në Belgjikë janë 60 shqiptarë të arrestuar. Në muajin e fundit janë 12 ton 60 shqiptarë shqiptar në Holland. Në grupe kriminale. Dhe në 12 në një muaj në Itali ke 12 ton kanabis të kapur. Çfarë do thotë? Do thotë që grupet tona kriminale kanë shtrirje tashmë, kanë grupet tona pa lidhje që kanë me grupet tuaja, po kanë shtrirje sepse kanë tregu në Holland, e kanë në Belgjik, e kanë në Francë, e kanë në Itali dhe por me atë që kemi dhe ajo që më shqetëson mua në këtë rast është po e marti mirë qenë që prokurori është kërcënuar dhe familja e tij është ndjerë rrezikuar. Por nuk mund ta lëra ja anien, po la kapiteni anien iku ky vend. Si mund të iki ajo prokurori? Këtë nuk e konceptoj dot. Po them, prokurori që është sot në Tropoj dhe heton atje ka krime dhe vrasje çfarë të mund. Mina me telekomandë çfarë ka ndonë Tropoj. Çfarë duhet bëjë prokurori? Ku duhet bëjë? Grupi strukturuar janë dhe ato. I jeton prokuroria krimeve të rënda. Ti e quaj normale që në një rast të tillë çdo prokuror ku kërcënohet nxjerrë familjen jashtë vendit? Unë e quaj normale që prokurori të mos nxjerrë familjen që ti kërcënohet. Këtë quaj normale unë. Nëse çdo prokuror ka dhe pjesën njerëzore dhe familjare. Absolutisht, po jemi te gjest, shumë kushdo prokuror dhe kushdo gjyqtar. Nëse ta mirë ka bërë çka. Çdo prokuror dhe kushdo gjyqtar ka të drejtën dhe detyrimin të ndojë familjen. Të gjithë. Kushdo, edhe kushdo gazetar. Duhet dërguar jashtë. Absolutisht. Familja po, ka punë familja me këtu. Familja duhet ruajtur. Prokurori e di riskun e punës vetë, është në detyrë. Kemi institucione që i mbrojnë familjen, por nëse prokurori dy fëmijë do t'i çonë jashtë për studime. Çfarë do thoshim? Situatë normale. Ua i për studime i ka quar, mirë ka bërë. Ministra, zyrtar të lartë, i kanë të marrë. Sallagu, sa aktiv është krimi organizuar?